Do tot ce s-a vendim. Ës vendimin fuqi. Merre vendim tani brenda, le të dorë. Ës me shkresë. Ës e dorë. Bëran kimi mor zotin, bëran kimi. Zotin Noer të Bylyk Bashin në këtë deklaratë sa shohim institucionit të parlamentit edhe deputetët, cilët i drejtohen. I drejtohen kështu pra kuvendit, shohim edhe pjesëmarrjen e protestuesve. Ata janë deputetët e Partisë Demokratike. Deputetët e Partisë Demokratike pra paraqitën kërkesën për ankimim të vendimit për përjashtimin e deputetëve në bazë rregullores. Deputetët mund të futen në kuvend derisa të mblidhet konferenca për ta shqyrtuar. Kërkesa ishte dërguar kuvendit dhe gardës. Ndërkohë lidhemi me kolegen Mola Luku. Atëherë si Klajda të përshëndes përsëri, në këto momente deputetët e përjashtuar të opozitës po tentojnë në fakt të shkelmojnë derën e parlamentit për të futur në seancën parlamentare, nëse mund ta shikojmë dhe nga pamjet, është deputeti Flamur Noka dhe Oert Bylykbashi, të cilët në fakt në këto momente po grinden me efektivet e gardës për të futur në seancën parlamentare, ata po tregojnë edhe shkresën, të cilin deputeti Oert Bylykbashi e tregoi pak më parë, për të cilën në fakt thuhet se ata mund të futen brenda mbjeteve të parlamentit. Në këto momente si Klajda po shikojmë se ka tensione mes gardistëve dhe deputetëve opozitar, të cilët po tentojnë të futen në fakt me të kemi tensione në fakt se janë deputetët e opozitës ata që po tentojnë të futen me zor në ambientet e parlamentit. Nuk e di nëse mund të arrim të dëgjojmë se çfarë thon Mola. Në këto momente, si Klajda, ata po tentojnë të futen dhe po thonë që nuk ka një shkresë të cilën mund të lejojë, nuk e njohin vendimin e kuvendit, nuk e njohin vendimin e sekretariatit të etikës i cili i ka përjashtuar. Ata thonë se është e drejta e tyre që të futen brenda dhe se nuk njohin. Në këto momente edhe deputeti, atëherë në këto momente po vijojnë debatet mes efektivëve të gardës dhe deputetëve, nga ana tjetër në fakt po zhvillohet edhe protesta e opozitës.